Une kur s'kum dash me bo skandale. Edhe bash për kundrazim kanë mendu njerëzit që kum dash me bo skandale, po jeta ime dinamike, që shu zhvillu edhe qysh është, janë dalë si skandale. Edhe i kanë nxjerrë media si skandale. Edhe taraj njerëzit i keq kuptojnë, apo kupton? Që kjo, u konën. Po, kum dash me bo gjona të veçanta, te veshja, te looku, te kong, te këto, që me dal diçka ma ndryshe për tjera. Sepse shumë herë komentojnë edhe shkruajnë edhe në për jetën personale, po ashtu të diskutojnë edhe te faza që ke dalë, edhe ndoshta ke shajt në për rrjete sociale. Po, disa janë konën fakt shumë e vërtet, disa janë konën se le janë konën në kohën cilën s'kam qenë mirë, do janë konën jo të drejta dhe ato a din kom kërku falje dhe kërkoj falje cilën e kom lëndu ose diçka, se s'jam konë në gjendje jo të mirë, s'kan qenë shumë reale, po disa aty këto janë kona, po kupton, cilat.